Mirëmbrëma demokrat, qendestrar, njerëz shpresës, ndryshimit dhe principeve. Mirëmbrëma shqiptar që sonte në këtë rrugë emblem të rezistencës është shndruar tashmë jo vetëm brenda por edhe jashtë Shqipërisë. Mirëmbrëma profesor doktor Sali Berisha. Unë jam Amarilda Veizi, antari departamentit Brengen pra Partisë Demokratike. Sot këtë mundësi për t'ju drejtuar juve, demokratë shqiptar, do ta vendos në funksionin e një thirrjeje që më buron nga nevoja që unë, miqtë e mi, shokët, kolegë dhe të gjithë të tjerët, shqiptar si unë, kanë nevojë për ju, për përfshirjen tuaj, për zgjerimin tuaj, për reagimin tuaj dhe mbi të gjitha për zgjimin tuaj. Më datë 11 korrik, Partia Demokratike ka thirrur një protestë mbarkombëtare. E pa dyshishme suksesi asaj kësaj proteste, përsa ko gjithmonë demokratë dhe shqiptarë, çdo herë që kauzat kanë thirrur, kanë treguar reagim. Kemi sfiduar këtë shtet policor, reagime brutale të autokratit, gazin lotësielës apo shoqërime me metoda anti-shqiptare të trinjve dhe të rejave, të cilët në çdo protestë Partisë Demokratike nuk kanë kërkuar asgjë më së shumti se dinjitet në vendin e tyre, në Shqipërinë e të parëve, në Shqipërinë tonë. Besoj miqtë e mi që në protestë në datën 11 korrik do të jemi të shumtë. Dhe prapë dua që përmes fjalës sime sot të përforcoj bindjen e demokratëve, të shkundërgjigjen e skeptikëve dhe mbi të gjitha të zgjoj nga heshtja apatikët. Në 11 korrik shqiptarët protestojnë për kushtet mizerabël të shëndetësisë, që shkëmbejnë vdekjen me pushimet verore, për të moshuarit që mbesin dyerve të farmacive me pensionin që zhduket akoma pa e marrë, për familjet që zorse mbyllin muaj në një vend me paga shpërfillse dhe çmime më të larta se krejt Europa, për student, bijt dhe bija të cilët refuzuan dijen dhe universitetet e këtij vendi që ka vrarë shpresën për të ndërtuar të ardhmen këtu, ku mësidhënia nuk është më e tillë. Më 11 korrik, shqiptarët protestojnë për qindra miliona euro që u përpijen nga taksat e tyre. Shkojnë në xhepat e një kaste antishqiptare për taksa që përpin çdo fitim të bizneseve të vogla, të mesme dhe ushqejnë vetëm oligarkët. Shqiptarët protestojnë kundër agjendave antikombëtare të shpopullimit, kundër shkatrimit të familjes dhe prekjes së fëmijëve nga armiqtë e saj. Më 11 korrik, shqiptarët protestojnë për të votuar të lirë, pa u kërcënuar për vendin e punës, kundër një qeverie që si diku retrit e saj e çonin vllajin kundër vllajit, shqiptarin kundër shqiptarit. Më 11 korrik shqiptarët protestojnë kundër vrasjes së pluralizmit politik. Më 11 korrik demokratët kërkojnë lirimin e liderit të vetëm historik të Partisë Demokratike. Miqtë e mi, më 11 korrik çdo shqiptar me dhimbje për këtë vend e ka të paktën një arsye për të protestuar. Por një thirrje të fundit më të rëndësishme kam për bashkëmoshatarët e mi. Të gjithë bashkë të protestojmë që një orë një parë kjo tokë të na jap një arsye për të kthyer, për të luftuar e punuar në vendin ton, ashtu si e dëshmojnë dekada me radhë në histori. Protesta nuk është vetëm politike, ashtu si dëmet e shkaktuara nuk janë vetëm partijake. Protesta është kombëtare dhe pjesëmarrja e saj do të jetë shqiptare. Shqiptaria është çatia që na mbulon të gjithëve. Të zhgënjur nga kjo qeverisje, të goditur nga ky rend, të konsumuar nga kjo ekonomi, të paditur nga ky arsim dhe ignoranca vret. Mbi të gjitha na mban të bashkuar, në të njëjtin simbol, në të njëjtin flamur. Mënyra më e mirë për të parashikuar të ardhmen është ta ndërtojmë atë së bashku, dhe kjo e fundit varet nga ne. Duke ju falenderuar për vëmendjen dhe inspirimin që u keni dhënë me mira shqiptarëve me qendresën tuaj, një prej të cilëve jam dhe unë. Ftoj të gjithë shqiptarët me protestën kombëtare në 11 korrik të përmbushim detyrimin moral që kemi ndaj familjeve tona, miqve dhe për një Shqipëri më të mirë. Ju faleminderit. Tani kam edhe një herë nderin të kaloj fjalën liderit historik të Partisë Demokratike, zoti profesor doktor Sali Berisha. Faleminderit.